A 20 gonë gjboja gjiu lindi më 26 gusht të vitit 1910 në Macedoni në një familje shqiptare mjaftë mirë financiarisht. Baba i saj vdiq kur ajo ishte 8 vjeqare, duke i dhëm fond sigurisë financiare të familjes së saj. Kur ishte 18 vjeqare, Anjeza u largua nga shtëpia dhe u bashkua me motrat e Loretos në Irland. Nën Tereza punon si mësimdhënës e historisë dhe gjeografisë në Kalkuta të Shën Maris, një shkollë mesme për vajzat e të pasurve. Ajo qëndroi atje për 15 vite dhe e shijoi punën, por ishte e shqetësuar për njerëzit e varfër rreth saj. Me 10 shtator të vitit 1946, duke u dhëtuar me tren nga Kalkuta për në Darjeeling, përjetoi thirrjen për brenda thirrjes, inspirimin për të lënë manastirin e motrave Loreto dhe t'ju përkushtohet të varfërve dhe të sëmurëve. Në prill të vitit 1948, me dekret të papës Pi, merr leje nga Vatikani për të larguar nga manastiri i motrave të Loretos, me qëllim që të filloj misionin e saj në mes të varfërve në rrugët e Kalkutës. Me 26 qershor, pas tërmitit katastrofal në qytetin e lindjes në Shkup, dërgon apel për solidaritet nga India. Në maj të vitit 1970, bëri vizitën e parë në Shkup. Gjatë qëndrimit në Shkup, ajo takohet me i peshkfin Joakim Herbut dhe e viziton kryqin e kuqë të Vizita e dytë në vitin 1978 në Shkup nxit interes të madh nga media, sepse tashmë ishte e njohur në gjithë botën, dhe për nder të saj ishte mbajtur një mish në kishën katolike. Në vitin 1999 fillon faza dioqez për procesin e beatifikimit dhe kanonizimit të nënës Terezë. Papa Pali i dytë në vitin 2003 e shpall nënën Terezë të lume.